Kjo është gjendja e apartamentit të Vlash Mrukut në qytetin e Laçit. Banesa e tij u dëmtua rënd nga tërmeti 26 nëntorit vitit 2019 dhe 3 vite më pas asgjë nuk ka ndryshuar. Prej aty ku u plasaritja e deri në sep këtu nuk kanë vënë as 10 hekuri si që kanë vënë gjithë fashësmorit me pretendimin se puntori i boni punimet pa lejen tonë. Dhe nuk ka 10 hekuri as nga jashtë, kjo pjesa prej këtu e deri këtu. Palati ku jeton i moshuari po restaurohet, por apartamenti i tij nuk është përfshirë në programin e rindërtimit. Në këtë kushte Vlash Mruku thotë se nuk ka mundësi financiare për t'i riparuar dëmet e tërmetit dhe kërkon mbështetjen e shtetit. Në kryetari e bashkisë as edhe një përgjigje. U boi muaj, dy muaj. Kam kërkuar për takim, nuk pret. Restaurimi i pallatit ku banon Vlash Mruku është pjesë e procesit rindërtimit në qytetin e Laçit, i goditur nga lëkundjet e tërmetit të 3 viteve më parë. Ndërkohë nga ana e bashkisë Kurbin bëhet me dije se prona për të cilën pretendon kryefamiliari Vlash Mruku është dyqan për të cilën edhe vetë ai ka bërë ndërhyrje, pa u konsultuar as me përfaqësuesit e firmës dhe as të bashkisë.